Mirë mëngjesi, mirë se rikthyet në program. Jeni duke ndjekur ABC-n e mëngjesit. Si jeni këtë mëngjes? Mirë shumë, mirë shumë. Mirë shumë. Ajo që po na habit është energjia jote dhe Leonard Pietri të mirë gjithë. Unë jam energjike si gjithmonë. Dale, para se të themi mirë mëngjes Leonardit, ta prezantojmë çik. Leonard Pietri është interpretues në Cifteli dhe këngë popullore, është nga Lezhë. Që kur ka qenë i ri, Leonardi ka pas shumë pasion Ciftelinë dhe këngën popullore, teksa në bisedë më ka rrëfyer që këndonte edhe në ara atëherë për të çlodhur punëtorët që kornin grur apo misër ato punët e fshatit. Pastaj kur beti e ka ndarë çik nga muzika, nga fshati dhe nga Ciftelia, e ka ndarë nga muzika në sensin nuk ka qenë aktiv në bërjen e muzikës, po kohët e fundit është rikthyer. Dhe Cifteli nuk e ka ndarë asnjëherë dhe madje në shpinë e tij di që ka disa Cifteli. Leonard, mirëmëngjes. Të përshëndesim nga Shqipëria. Mirëmëngjes, Lea. Po, pra, po. Mirëmëngjes. Na dëgjon? Mirëmëngjes. Donte dhe Leonard dikur donte ai ta thoshte. Po, pra, po. Leonard, ti momentalisht ndodhesh në... Po? Mos jetë duke në dëgjuar nga televizorin. Me fali, vetëm ju dëgjoj edhe nuk ju shikoj. A, qa ke humbë? Ja, do ta regullojnë qunat e regjisë që të nashosh të një katërori vogël. Dhe ka malë të shokë shë Romina në jo ne, po. Se ne jemi si lugata dhe të trëmbin që mëgjes. Mos e thua i këtë... Jo, kësha fjallin për vete. Po, se ne, përshive dhe borë. A, jo, jo, i flasë vetes në shumë, sikur me qenë papa. Leonard, po thoja që ti ndodhesh në Greqi, ke emigruar nga Lezhë drejt Greqisë, apo jo? Po, pa tjetër, pa shumë vitesh. Kur e ke marrë këtë vendim për të larguar? Momentalisht. Ku ndodhesh momentalisht? Në Greqi, në Rodos të Greqis. Në Rodos. Bën vite që e larguar nga Lezhë, kur ka qenë ai vendim që ke marrë për të larguar dhe për të emigruar drejt Greqis? Ishte në vitet 95-96, diçka e tillë. Sa po e famë se s'ka në zonë të rëzijën e ka Shqipnia, e futëm ka Greqia. Si te jetë si pastaj në Greqi? E shto. Po mirë me sakrifica, si zdo emigrant, si zdo shqiptor, që mure atë rrugë, edhe shpër Greqi, për gjitha nejtë. Shto që... Më falje, prapë nuk po e shof ju, edhe... Do në shosh në YouTube, do në shosh kur ti idhet intervista në YouTube. Kështu që momentalisht vetëm do të gjohen. Të këthemi dhe një herë tek vendindja jote në Lezhë, qëfar kujton ti nga pjesa e fëmirisë e kaluar në Lezhë? Flasë të lidhur me kujtime që ke edhe me Ciftelinë? Okej. Atëherë, unë... Mjë përshëndes një herë, mjë mëngjesi, mjë së vizjeta. Gjështë të bëjë një përshëndetje speciale. Nuk është se nuk jetë dëgjuar që në fillim kërë jemi lidhur, pa me raka, dhe më thjesht nuk në ke parë, por ne të shojmë shumë mirë. Po, po, vazhdimisht. Jemi krejtë në vejrë. Përëndaj, kur të thotë Romina, merë Ciftelin, ti mere, mëse... Okej, atëherë. Një përshëndetje të besan për ju, vëllezërin e mëdha. Falenderojmë shumë. Besojmë atë gjove pyetjen. Falenderojmë edhe unë. Po, pa tjetër. Si është ju përshëndetje, se do të njike para përshëndetje dhe do të njëllim marak. Jo, këtu jemi. Atëherë, ABC-ja e mëngjesit i banë ftesën Leonard Pietri. Me knasi pranova ftesën, të shkambrollën baj përshëndetjen. Përshëndes Rominën, Kelin e Borën, gjithë shqiptarët e diasporën. Për tje paske bo kokë nërë, e gati. Në mënë tani në duhe vetëm Ciftelia. Për në qeshë... Provoj njërë këto vargje me Cifteli, ndoshta të shkojnë me Cifteli. Se të pjesa e Rominës kam përshëtukën se nuk është problem. Mere njërë Ciftelin e provoj të njëtë atë vargje. Se e kam pas edhe një përshëndetje për Rominën që ka bërë ftesën me gjithë. O, sa mirë. Ah,
Kërë e vetë, tani është pjesa e Rominës, tani është pjesa e Rominës. Një varë kudra është ndajë në dysh, se kam frikë që të marë në sush. Kja fantastik, kja kërëve. Fantastik, Leonard. E le kelin? Jo, lere kelin, të më në bas Sali Berishës 1. Në bas Sali Berishës 1. Lulzim Bashës 2, Edi Ramës 3, tani kemi një këngë për Rominën. Në më është kemë rëngë dhe për apëtësën e mjesit dhe për borën. E mirë s'ka, po kemi se ma një pak të ngo, Leonard. Jo, po se mirë të. Nuk të frëmzoj, Kelly. Po e trëmë, e herë s'tjetë. Bravo, Leonard, të lumë dhe i qërë, fantastik. Që ke shumë i dhe zeshën. Jo, thjeshtë e përmë. Po jo me janë regullë fare dhe më në ashtu shkonë. Nuk i rimonë dhe, nuk rimonë. Po nuk rimonë, më nuk rimonë. Nuk e frimzojnë djemë. E përse për normalje, si si të frimzojnë djemë, do më është mëse e qarë, do më. Kërëve. Atë, zisës, jo falenderoj shumë, në të vërtit, ishte një gnasie pa po me. Dale se s'kemi baruar, s'kemi baruar, Leonardo. Leo, prit se kemi dhe 12 pytje, prit, po këndin ka shpet. Deta përgjitën të pytje që më po të bëhëm a përpore, bëna i lidhët vogël, mund të vazhdojnë. Oke, vazhdojmë prapa tje gojdama tërë të pytja, qëfar kujton ti nga fëmiria jote në njështë? Oke, se aty dhe ishtë amëndanë, me të ndrejten fëmiria nuk që në letë fore, me gjitha ta i përbalumë dhe po vazhdojmë jetën, por si fëmiri ka qenë si shumë shqiptori në gjeneratës teme, dhe diku keli e din këtë punë. Jo, unë 39 vjeqë jam, kam vite që kam ndaluar. Gjese si po frytë se ke ka pakat. E, po. Por pak majmonë se ti jam, të ndrejtë me zhëta. Leonard, kush ta ka trashëguar këtë pasionin që ke për qiftelin? Dhe është e vërtet që në fusha, në ara, kur ke qënë në lesh, ti këndoje dhe luaj në qifteli për punëtorët, për t'i shlodhur? Nizë e këtë vërë shumë e vërtet kjo, më thënë drejten. Më ka trashëgu në kena si familje, si fit, më mirë me thënë, e ka pas ozë e jemë, fmitë e oazës, një kosishtë të lonë bile në ato vite që po thru vëllë të ti, dëllë që më këshëm një venë aty të ofër shpisë, dëllë që më zdo dorë, tuk nuk kongë me cifteli për të rezikëtor. Kështë se ishën në të bërtet momentet bukra, atëhere, por unë kam pas një fatkesit bukër, se isha i përsegotu më atëhere dhe më pati një marak në të ndrejten, se nuk ishë nuk mërsh apjes asa ishte për më në aktivitete, ma lakë të lejda, dhe dhe lejë shoshën me pëndrejten, dhe në palatë kulturë, se në për disa shpje kulturë, si që ishte atëherë Zadrima, shpje kulturë të blenishtë e Zadrimes, në tërshantë kanë të lupa këtë ishte vitit e para, në tërshantë të lejës, dhe aty ka qënë dikun klose të retë, që onë janë po ato hapat e porë, bile mojnë nga që një mësu se që më kam marrë nga klose që onë ishe, më kam marrë klose në për klose atyre, këno që më kongën e egzim niks që në të gurtë barë dhe zi, diko shpërshit në e kanë një, e tjerë, e tjerë. Pra ishte ty ishë i vogël, që ishë dhëtë, saj bjerë në fjallë në klose të retë, edhe se kam më ndalu, por... Po ke pasur një periud pauze, apo jo, Leonard? Gjatë momentit që ti ke iku në Greqi? Absolutisht, kam pasur një periud të gjatë, bile. Për është se aty nga Vesa Pomarova u shtrin në vitin 93-94, në atë periud ishte për të mobilizu me, për të aktivizu me muziken në Shqipëri, por ishte
e pamujtën, parasjet në ryshme, edhe unisa masanoj për gresi, e shisha thjere, bona një shkutje. Një shkutje, shkutje gjatë, shkutje ma dhe për së dhe qare. Ti duhet të bëj... Po, duhet të lije më njanë pasionin tënë për qiftelin dhe për muzika dhe të punoj, apo jo? Qëfar punë e ke bërë në Greqi? Bravo, ishte edhe kjo. Me të ndrejë, vitet e para këna punu punë në ryshme, por po që në vitin 2002 e këtej, merë me trekti, po të në fillu me dyqanet vogla e shtot, është të jena me trekti, kam një biznes të vogël me shumicë suvenirësh, produkte turistike, po suvenirësh të gjonash. Edhe ishte, me gjithë se pandemija në lodhë jashtë masët, por mirë, si vjetë i këna fillu, a vasha vashë e janë ato stabilizu. Shëshë, kjo është... Ne po shohim edhe nga videot që pash edhe një pjesë që isha në një sken, ti je aktiv edhe me koncerte, pra nuk e ke vetëm pasion që ti lua në shtëpi? Bravo, kjo është që kur filloj pandemija vëlles, që është një amisia njerëzit në përvjetë sociale, si dhe mos Facebooku më ka një mund shumë, për sy se aty është po allaj, talenti jemë, se nga një herë vetë nuk kena mundësi me kuptu vetën, si do mësë të ke puna talenteve. Pro, këtu kanë qenë shumë njërës që më kanë, jo favorizu, po më kanë shty, edhe kanë qenë shkak të më thanë se që e të bo. Si ka mundësi se rrënë këtu me këtë lojë zonit, një ku është tjertë që po kanë zonë, edhe ashtë shumë se ke puna zonit ashtë me të leme, si ka pasan zimë prurë, si ku është ka pasan ashtë me të leme, jo me të bleme. Pra, duhet të kesh, doni, me të ndrejten, është një diçka me të vërtetë që duhet të kesh dhurat prej Zotit, por gjithësësi dënë vëllënet edhe punë, dënë shumë. Se prapë, nuk bëhat asë një gjohë. Sa dhe talent që t'jesh, dënë shumë punë. Pra ti bën edhe koncerte? Ja, po shojmë edhe video, tërko. Bën dhe koncerte? Po. Ku i bën këto koncertet? Ja aktive dhe mes shqiptarve, mes komunitetit shqiptar në Greqi, apo të ndonë shpesh që të vishë edhe në Shqipëri? Edhe në Shqipëri, kem pas raste, për shumë këtë vit që kaloj në disa vende, me shështë një emisi, por kërësisht të në kurbet, si mas rëthanëve, me kjallë si mas vendeve që naftojnë, po kërësisht të kujetoj, ka marrë pjesë shumë herë, ne për pakëzime, ne për ditlinje që nga thrasin, misie, njerë se nga njohin anë e këtej, por kjo që më ka po për shtypje ka qenë ma shumë edhe kjo që më kanë fitu në për sofrat në ryshme, ka marrë pjesë sofrën e dugajzimit, tash para pak ditë që ishanë sofrën dardane, ishte një pritje me bërthet e lesantë për mund, edhe të ju po të më bo një kongë enkas për sofrën dardane. Po më belqen një farë njëret, këj vlerësimi që banë vetë publiku, edhe puna e andra eme që kisha që ishi vogël, ka dole po të delë në pa, nësa po kuptoj, e nësa po shohë, edhe kjo ftesa ju i ka qenë në bërtet surprizë për mu, se nuk e preqen, diska tilë me zjedhata jo falëdhere nga zemra, që tjetër dishtë me sa, shumë shpet kam dy videoklipe, kam dy bashkëpunimin dishtë me fanë, një me në Dava Zirëzin që edhe ajdo e dëse dhe jetë një diska perl, një diska shumë e bukur, përësi se Dava është legenda e Shqipërisë, në bizita e verjut, që e frekuentojnë edhe dujnë gjithë populli, anej. Do me thëmë, parashikoj një verë të ngjeshur me koncerte dhe me pjesmarje aktive për të. Leonard, ishte shumë kënaqësi që të kishim pjesë programit, shumë faleminderit edhe për këngën dedikim që kemi që në bërë. Keli, nuk i mbetet qefi, gjithësësi. Jo, fare, dishtë ta për që e mjësë. Unë i lakë tjallën, se kur dhejnë Shqipni, dhe të përbisim me të guha ofër edhe t'i bëjnë diska. Po, ashtu, por jo këngë, në më në thjesht takohemi.
Po më taku prap, më thonë në gjithë se vjen në momentit, se në anë nga një lita i të natë momentit, më shumë. Po prap. Po është lista e gjatë, më vjen nga mërdita ta filloj me Dom Gjergjin njërë. Mërdit, se të gjithë Dom Gjergjin dhe pas ta e dëmën. Atër, e lam takime në mirë. Okej. Të përshëndesim. Ju falenderoj nga zemra. Shumë falenderoj, gjithë mirë për ju. Ju pafshim. Tani, ne do të shkojmë te Irma Libohova, kur bie fylli dhe qiftelia. Po.